Përshëndetje gjithve! Dhe mirë se erdhët te kjo video e që do t'i bëj një prank Bjornit këtu. E maj men që im ka dhënë accountin e vetë Fortnite-it që ka nivel 600 e sa dhe ka super super kostume, gjëra aty e i edhe ma ka dhënë mu sa për të bërë disa loja. Edhe ka harru fare që ma ka dhënë mu dhe tani unë do i bëj prank sikur ja kam fshirë accountin e Fortnite-it. Hajde. Ciao, what? Pik pyetje, nga që i fshiva ato që kisha bo muhabet me këtë. Qa bone di shkruj? Qa bone? Hajde t'ja prishim pak ditën Bjornit neve. Po pastaj do i them që ishte shaka. O Bjorn. A të them një gjë. A të them një gjë. Ky e ka zemër accountin e Fortnite, thoni qa doni, po t'ja fshish, kthen mrapsht botën ky. Thuje çfarë është, më ka shkrujt, e. Do të prishet dita, di shkruj. Do të prishet, do të prishet dita. Do të prishet dita i shkrujta. Që do shkruj tani? Hajde e shkruj. Prit, di shkruj unë të. Kam. E pse qa ke bo? U nxe Bjorni. Të kam fshirë ACC e Fortnite. Hajde. Qa do thuj tash jam, man, qa do thuj. A fol Bjorn, a fol. Bëjni subscribe dhe Bjornit, linkun do ju a çoj edhe do e keni në description dhe u nervozove. Qa ke bo pall? Ta kam fshi për qef, do i them. Ta kam fshi për qef. Nuk e ke mo, iku. Dhe i çoj edhe ca emoji. Ha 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 ha. Sa gjynaf. Qa do thush tani? O pall, kishte gjitha ato skina. A ju thash që kishte gjitha ato skina. 60. Qa do thush tani? Hë, Bjorno, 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 Bjorno. Ha, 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 sa mirë ta... Do ma gjesh e të cë me vrap. Prit. Ku ta gjej? Prit. Ku ta gjej? Ke Arusha? Iku ajo tani. Sa se kam gati 2 vit. As me shkrujt s'di. Iku ajo tani, Bjorna. Qa? Iku ajo. Oh, u nervozu. Prit. O Bjorn do ta ndroj atë accountin që ta fshiva, do ta ndroj me një account FIFA me overall 61. I çova me voice call. Mos më nervozo. Ej. Djall, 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 është djall. E mër Bjorn, what? Prit i shkruaj edhe herë. A do ta jap akauntin 61 të FIFA-s po deshe? Fol me voice call në gjëjnë edhe asi gjë. E mër Bjorn, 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 Bjorn. A e do 61. A je mirë dhe 112 me japësh nuk pranoj. Mirë. Do ta jap 91 pra. Over. S'ndrohen të akaunte tjetër 114 në FIFA nuk ndrohet me atë të Fortnite sa lek është i budallaj aty. Që i bësh Bjornit? Nëse doni prank tjetër Bjornit, vetëm komentoni. Ti bëjmë dhe një prank tjetër. E, mirë, mirë. Tani, jeni gati t'i them që është prank. Unë 110 e kam, kush do më dhe, dehjoj. Roili? Po përmen edhe Roili këtu. E... Tashi do i them o Bjorn buzëqeshi kamrës. Bjorn buzëqeshi prankut. Buzëqesh. O bro, mos ja fut kot tani, si e fshive. Buzëqeshi shqipeve. Buzëqeshi shqipeve. E pas ka me voice call tani. Dhe kuptojnë që o Bjorni shive. O Bjorn, po tallesh me mu ti e what the heck? Prank, o bro, më morë seriozisht. E morë seriozisht si për koktate. No. Për koktate, no bro, e. Po s'kujtoni se kemi bë Bjornin sigur e ka ditë prankun. Po pra, foli ky i mençmi që s'di asnjë gjë. As FIFA s'di me lujt, unë ja kam bo accountin. Ah, fix. A, Bjorno, Bjorno. Po më bjen telefon tashi, priti flasim. O Bjorn buzëqeshi fansave, e. Çu bro më. U treme vërtet budalla, e qifni? Sa më ke nervozu? Kam nervozu që do bosh të ti do që ose botën mrapsh? Mi pse në kauntin nëse po ta kishe. Të accountit, po t'jap një account 61 në FIFA, Që vërtet. kam më të mirë. E fiku. Dhe shpresoj të ketë pëlqyer kjo video. Bëni sa më shumë like dhe subscribe. Dhe shihemi videon tjetër. Bye bye.